Sipas psikologëve, incidentet që ai i fundit mes tifozëve të klubeve sportive ndodhin për shkak të mungesës së edukimit në rrethën e familjes. Vendosja e kamerave nëpër autobuset, sipas drejtorit ekzekutiv të kësaj ndërmarrjeje, Igor Janushev, ka ndihmuar policinë në identifikimin e autorëve të veprave të dhunshme. Në numër më të madh të rasteve, videomaterialet e autobusëve kanë ndihmuar shumë policinë, sepse aty vërehet qartë se çfarë sakt ka ndodhur gjatë incidenteve. Varet se kush çfarë ka bërë dhe mendoj se më shumë kanë ndihmuar në zbulimin e detajeve të incidenteve. Për psikologën Mirjana Jovanova, të rinjtë e pasqyrojnë edukatën jo të mirë familjare në jetën shoqërore, dhe kjo, sipas saj, paraqet një prej arsyeve pse të rinjtë manifestojnë sjellje agresive. Mislim dhe ka odgovor të rejti të shumë të aprashenje. Mendoj se përgjigje që ndronë tek pyetja se si kanë mësuar atë sjellje agresive. Ndoshta duhet ne më të moshuarit të marrim pak më tepër përgjegjësi në edukimin e fëmijëve dhe t'ju tregojmë se si duhet i zgjidhin problemet e tyre në jetë, si duhet të ballafaqohen me problemet. Ndërkaq, aktivisti Xhabir Deralla mendon se edhe këtë vit mund të ndodhin incidente të tilla gjatë periudhës parazgjedhore. Këto situata për ne nuk janë të panjohura. Proceset e zgjedhjeve gjatë viteve të kaluara transferohen në stimul etnik dhe fetar. Kujtojmë mirë për leshjet nëpër autobus, rastin Mosra dhe rastet të tjera që udhëheqin në mënyrë spektakulare gjatë periudhave zgjedhore dhe ndodhive të mëdha politike. Ndërsa drejtori i ndërmarrjes së transportit urban Janushev jep të dhëna për ndodhitë kësaj natyre nëpër autobuset e qytetit. Ai thekson se dhe prej vitit 2007 e deri në vitin 2014 ka ndodhur rreth 15 sulme fizike ndërmjet udhëtarëve, ndërsa në vitin 2015 ka ndodhur rreth 40 raste të tilla. Ai thotë se këto incidente kanë ndodhur mes nxënësve të shkollave të mesme, të cilët për shkak të adrenalinës sipas tij nxisin incidente të tilla.